Unë dhe Ariola dje sigurisht ishin duke hulumtuar gjatë gjithë kohës, duke parë aktualitetin dhe lajmet më fundit në Shqipërinë tonë të vogël të bukur, edhe në fakt në ranë sy një status ku jam, jam këtu. Një status shumë interesant i nxjerr nga një personazh që quhet Ervin Goci. Ai më qartësisht shkroi dje. Historike thos, Teatri Kombëtar listohet tek lista e ngushtë e 7 monumenteve në rrezik, me karakteristika speciale si nga pasuritë më në rrezik në Europë. Që nga ky moment, teatri me vendimin e 28 dhe 29 nëntorit në Hagë, nga ana e juristëve përbërë nga autoritetet më të larta në Europë, Teatri Kombëtar dhe ai eksperimental kombëtar shpallën monumente të mbrojtura si pjesë e pasurisë së trashëgimisë europiane. Hera e parë në histori, thot ai, që një kauzë ngritur nga rënja, nga aktivist, fiton këtë status, faqe ndresës 2 vjeçare. Hera e parë që një godinë publike uzurpohet nga qytetarë dhe kalon në administrim horizontal. Kemi fituar një monument, kemi fituar një betejë, kemi fituar një kauzë, kemi fituar një ditë demokracie. Shpërndaje Europa Nostra mbrojt teatrin. Ky është statusi që lexova atje dhe sigurisht bashkë me Ariolën dhe me Lilin që është kryetare e programit, nuk mundeshim kurse si ta kalonim dhe ta anashkalonim këtë detaj. Jo më kot, ftuam sot në studio Ervin Goci, faleminderit shumë që erdhe. Shumë faleminderit, mirëmëngjes, ditë mbar. Dhe Doriana Musaj, faleminderit shumë që erdhe. Faleminderit. Si jeni? Mirë, shumë mirë. Do ju parë dhe juve me këtë ritëm pa diskutim që shumë kollajtëm. Ne jemi mësuar me këtë ritëm të çojmë që në 5 për ditë. Juve me gjumin si jeni? Jam shumë mirë. Vetëm jemi shumë që nuk flem, është ide. Jemi shumë që flem. Mirë, padyshim që vëmendjen tonë mori ky status për cilin ne folëm pak më parë dhe në fakt kjo është një çështje e cila po zgjat në kohë. Fakti që teatri do të shembet apo nuk do të shembet, fakti që është krijuar një aleancë kundër shembjes së teatrit dhe një lloj sensibilizimi dhe nga ana e qytetarëve që e mbështesin këtë kauzë. Na tregoni diçka më shumë për këtë lajm i cili në fakt ishte pushtuar edhe faqet e para të gazetave të shtypit të ditës. Mund ta filloj edhe Dori. Okej, me lejen e Dorit. Shumë faleminderit që keni fokusuar interesin te kjo, sepse kjo është realisht për ne është ngjarje shumë e madhe, mendojmë edhe për publikun, sepse është hera parë në historinë e Shqipërisë që një kauzë na ngritur nga aktivist aplikohet, konvertohet një dosje dhe është punuar nga një ekip shumë profesional, do thënë nga arkitekt, inxhinier, restaurator etj etj. I cili ka ardhur nga baza, nga sheshi, do thënë nga qen presioni i sheshit, i cili ndër të gjitha rrugët e mundshme të protestës, duke filluar që nga Komisioni Evropian, që nga protesta përditshme, nga manifestime, demonstratat, nga ku ta diun lufta institucionale me presidentin e Republikës dhe me të gjitha, ka gjithë një nga format tjera që ishte kompilimi ose po themi formësimi një dosje e cila i ka vajtë Europa Nostras dhe përgjigje që ka ardhur nga atje ka qenë me interes shumë dhe për ta gjuar publikut sepse është thënë ky është aplikimi më i mirë që na ka ardhur në Shqipëri se nga Ministria e Kulturës na vinë në Shqip aplikimet. Ndërkohë që aplikimet ka vajtë gjithë dosje komplete përkthyer në anglisht. Është një dosje voluminoze e punuar nga shumë njerëz, cilët ne unë sigurisht shfrytëzoj momentin edhe për t'i bërë një falënderim sepse është një punë e jashtëzakonshme të gjithëve, domethënë nga i pari te i fundit. Dhe le të themi i dha kësaj proteste jo atë po themi figurë ose fytyrë që i mësuar gjithmonë që themi jo apo këta që bërtasin, këta kështu, këta pak naqurit, ja apo janë këta nostalgjikët, janë këto kacavirën televizionit, ku diun, anatemojnë gjatë gjithë kohës. Në rezulton që kjo protestë dyvjeçare ka prodhuar proteste më të gjatë që është bërë në Shqipëri, ka prodhuar herën e parë që një komunitet njerëzish uzurpoi një godinë dhe ushtrojnë atë që në Europë sot njihet si Commons, ku bëhet një grup njerëzish me sërse në ndoqë më të shëmull, po kjo kartë komplet spontanisht. Dhe në ditë mbas dite pastaj, ti e gjë gjithë kohës duke prodhuar mënyra e rezistence, po jo vetëm duke rezistuar ndaj shtetit, po duke gjetë mënyra alternative si mund të agregojnë njerëzit për të prodhuar një qytetari tjetër, për të prodhuar disa vlera tjera, për të prodhuar një komunikim politik tjetër dhe për të prodhuar një formë presioni tjetër që nuk është parë të kjo. Në këtë aspekt, kjo protest, kjo ngjarje, kjo aplikim, kjo përgjigje, janë gjëra që unë, me sa di unë, nëse kam gabim, nuk kanë qenë përpara. Dhe mendoj që Shqipëria ka fituar një ngjarje të re, është fituar një, po themi, një dëshmi e re e një demokracie drejtpërdrejt, e cila vazhdon, shluf ngojnë, nuk është se ka mbaruar,
Po që për ne... A ishte kjo betejë e parë fituar? Po që për ne, jo, është betejë e disa të fituar, sepse ne... Kështë shumë momente kur atje. Fakti që të rohëshi ligjin dhe u mundua ta modifikoj, bërë një modifikim komplet fasade, po gjithsesi ishte një lloj fitore. Fakti që presidenti i Republikës ja ktheu dy herë ishin fitore. Fakti që ne me 24 korri ku përplasnim policinë dhe hym brenda godinë, ishte fitoria më për ne më jashtëzakonshme. Pra janë të gjitha fitore mbas fitore, kjo është fitoria e cila certifikon Teatrin Kombëtar si pasuri europiane, trashëgimisë europiane. Pra Teatri Kombëtar nuk është kapanon. Dhe nuk është se e themi ne, po e thot institucioni që ka autoritet më të lartë të trashëgimisë dhe restaurimit në Europë. Po të shikoni emrat e përbërjes Europa Nostras, ka përveç se janë personazhe nyje kyç në për institucionet më kryesore europiane, janë dhe restauratorët dhe mjeshtrit e trashëgimisë dhe restaurimit më të mirë në Europë. Janë aty gjithë. Këta 15 tani kanë vendosur teatrin, biletat teatri është i pari fare në listë, sepse teatri është më rrezikuar, është vetëm monument që rrezikohet nga shteti. Ishte i pari në listë? Si? Ishte i pari në listë? Po i pari sepse është i pari që është i vetmi që rrezikohet nga shteti nga shëmbja. Të tjerë rrezikohen nga fenomena natyrore, rrezikohen pak nga pakujdesia, nga harresa. Ajo që unë personalisht dhe njerëz të tjerë që janë ndoshta pak më të painformuar në lidhje me terma që ndoshta ne përdorim në ekran, por ndoshta jo gjithë i kuptojnë. Them bëjnë çikë më shumë specifik. Kur lexuan statusin tënd dje, kanë thënë, "Oj, e zgjidhën, teatri nuk shëmbet më." Në fakt, më specifikisht 14 vendodhje më të rrezikuara në Europë. Kjo është tamam që Europa nëse ka listuar. Po çfarë do thotë realisht kjo? Nuk është se shpëtojnë nga shëmbja teatri, por është hap për më mirë, thuhet. Atëherë, nga ana juridike, ke i parasysh që Shqipëria ka firmosur një konvent të trashëgimisë kulturore europiane. Pra Shqipëria operon dhe bashkëpron gjithkohës me institucionet europiane. Europa Nostra është një institucion e krijuar nga Këshilli i Evropës, do të thonë ka pjesë nga Parlamenti Europian dhe nga Creative Europe. Janë tre institucione më të rëndësishme europiane dhe është i lidhur direkt, nuk është shoqëri civile, është shoqëri civile e krijuar posaçërisht në këtë për një shërbim të caktuar që është trashëgimia. Dhe do të thonë Europa Nostra sigurisht është një kupol e cila mbledh gjithkohës gjithë pasuri, por mbi gjithë është një infrastrukturë e cila me programin që nga 2013-a. Me këtë është posaçërisht vetëm për këtë, për të pikasur godina që janë rrezik dhe për të thonë stop. Këtu jemi ne tani. Ku ti do të stop? Thotë qeverisë. Thotë qeverisë. Por qeveria mund vendosi, mund që s'do të bashkëveproj fare etj etj, mund ta shtyj. Por tani është duke shtyr dhe duke tentuar për të prish një status quo e cila e lidhet me vendimarrjen që ata kanë marrë. Është proces votimi, nuk është kështu u mblodhën 15 burra dhe thanë që na pëlqen ai teatri, duket simpatik, le ta ruajmë. Jo, është për proces votimi, për ata ka efekte juridike, për atë organizat dhe ata tani e hapin gjithë të lojë me tërë institucionet europiane, presionin ndaj qeverisë, sensibilizimin. Presionin ndaj qeverisë do rritë jashtëzakonisht. Pse? Dhe mund ta shpjegoj me një fjali kë ndjes dorë. Sepse qeveria thotë nëse keni para, ata thonë tër parat për studimin, për tër projektin e restaurimit. Ju a gjejmë ne. Këto para ju a japim ne. Do sponsorizojnë. Japin ata. Dhe ju garantojmë burime pa fund financiare me tër banka, me tër lidhje që ata kanë, që të marrësh ose të marrësh në me një përqindje fare minimale, pra bëhet fjalë për një lehtësi të jashtëzakonshme se shteti ka thënë që ne s'ja dalim dot. S'ja del dot, po ja ku e ke mundsin po ta japim ne. Dhe sigurisht tani argumentet që ata kanë janë zero. Vlerat për artistët i kuptoj. Megjithatë le të ndalemi pak edhe tek arkitektura. Pse ky teatër është kaq i domosdoshëm dhe kaq i rëndësishëm? Çfarë vlerash përmend? Nuk di nga ta njësë për këtë pjesë, po fakti që Europa Nostra e konsideroi si vlerë unikale, pas Europa Nostra këtë piketon. Jo vetëm vlerat ato që janë rrezik, por duhet përmbushi i sërkriterë. Zhe një nga ato që të ketë vlera unikale, të mbarë të vlera kulturore, arkitektonike, historike, arkeologike, sajtet janë të përzjedhura, ka një komision shumë përzjedhur që nga arkeologët dhe deri të historianët, dhe pikërisht ato që deri dje janë përkthyer si antivlera, që është stili i arkitekturës i cili është konsideruar fashist, që është racionalist në fakt, materiali i cili është konsideruar prej kapanoni, që është populiti, dhe i gjithë kompleksi dhe harmonia dhe fakti që është 80 vjeçar dhe i ndërtuar në atë periudhë me atë lloj strukture, me atë lloj materiale, këto janë vlerat kryesore arkitektonike që ka cilësuar Europa Nostra si vlera për të mbartur, pasi ndodhen vetëm në ato objekt në gjithë Europën. Do të thonë populliti është materiali i cili është konsideruar një nga pikat më të forta të objektit, për ironi të gjithë propagandës,
pasi për kohën kur është përdorur dhe vendodhin që është Teatri Kombëtar i Tiranës i Shqipërisë, më fal, ka qenë fazë eksperimentale për kohën. Dhe ato e cilësoi një vlerë të shtuar pasi ky material ka vazhduar edhe sot dhe përdoret gjerësisht. Mm-hmm. Prodhohet në fabrikat më prestigjioze gjermane dhe për më tepër është material eko, i cili ka filluar prodhimin 1930 dhe ka qenë para rendës 80 vjet në kohë. Sot këtë material e kemi përdorur edhe në Shqipëri dhe jo më larg se sa Teatri i Operës dhe Baletit e ka në interierin e vet. Mm-hmm. Do të thonë ky është një material i cili e ka filluar rrugëtimin në Shqipëri në 38-ën dhe vazhdon në 2019-ën përdoret. Mm-hmm. Për këtë jetë gjatësi dhe për këtë fazë eksperimentale e cila ka është trajtuar dhe është ka rezultuar suksesshme, Europa Nostra i ka dhënë pik plus vetëm për Popullitin. Çfarë të bëri ty të bashkohesh me Aleancën? Çfarë të shtyu se nuk besoj që ka qenë aplikimi për tek Europa Nostra? Jo, unë jam bashkuar më herët. Teatri ishte rezistenca qytetare dhe ajo që mua më ftoi dhe të shkoja në shesh në fakt ishte ajo energjia që prodhohet aty nga njerëzit. Pasi objektet në fund të ditës kanë vlerë arkitektonike dhe ne kemi pasur pafundësisht. Ne kemi pasur objekte me vlera të jashtëzakonshme historike, arkeologjike, të cilat një nga një i kemi rrëzuar. Dhe teatri në vetvete konsiderohet, në pikpamjen time, teatri është simboli i qytetit, pasi aty ku ka teatri ka qytet. Nëse bie teatri nuk ka më qytet, ai kthehet në fshat. Teatri është qendra e një qyteti dhe fakti që mblodhi njerëzit rreth vetes tregoi që aty mund të ndryshonte mënyra se si ne bëjmë qytet. Patjetër. Në fakt mora vesh që i kanë hequr dritat në teatr, kanë hequr ujin, diçka e tillë. Po që në qershor 2018 i kanë prerë që atëherë. Përmeti, po bëri një dëmtim në teatr? Gjëra minimale. Shumë dyklurat, mund të them. Shumë dyklurat? Po, po. Çfarë mund të bëhet? A mendoni që mund të mbledhen për shembull fonde për rekonstruksionin e teatrit? Momentin që Europa Nostra e ka shpallur në 14 qend, sepse është gjysmë finalja kjo. Por e rankuar në 4 objektet e parë të listuara automatikisht janë në 7. Do të thënë kjo është nga vetë gjithë praktikat e Europa Nostra në të shkuarën. Dhe ato sjellin një grup ekspertësh, duhet sjellin të ditën në vazhdim, ku ato kqyrin dhe fillojnë dhe orientojnë gjithë rrugëtimin që do marrin në vazhdim. Ndërhyrjet apo parat neve nuk mund t'i mbledhim pasi objekti është në pronësi të Ministrisë Kulturës, edhe pse është pronë publike. Dhe është Europa e cila do hyjë dhe do angazhohet pasi ajo e ka marrë në mbrojtje në fund të fundit. Ne jemi mekanizmi, nëse mund ta quaj mekanizëm, gjithë neve sheshi, i cili sigurohet që në fund qëllimi jonë është që objekti në fund të shkojë në restaurim, nuk është vetëm të mbrohet, por të restaurohet. Mm-hmm. Kjo është më e rëndësishme. Dhe për gjithë menaxhimin e parave besoj do merret Europa sepse ajo po do filloj të lobojë. Duket sikur artistët janë të ndarë në dy grupe. Jo, duket po janë të ndarë. Ata që mbështesin Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe të tjerë të cilët i konsiderojnë këta mbështetës si uzurpatore dhe që nuk duhet të vazhdojnë me këtë lloj misioni. Pse ka ndodhur kjo përçarje midis artistëve? Kjo është mendimi juaj që impostoni kështu, kam një mendim tjetër, domethënë mund të ketë qenë në fillesa të fare kur u hap debati etj. Po ky debat është mbyllur me dy foto dhe me disa kështu pompime mediatike dhe kanë mbyllur gjithë historia aty. Tani ka dy ndarje, ka njerëz që kanë humbur rrugën komplet profesionalisht, mendërisht edhe njerëzisht, dhe njerëz tjerë që kanë vendosur të bëjnë të respektojnë statusin e artistit, të respektojnë marrëdhënien me institucionin dhe të qëndrojnë deri në fund të kauzës. Unë Që do të thonë ata që duan të shëmbë teatri nuk janë artistë? Jo, po them që ata që duan që të shëmbë teatri, përveç se një pompimi mediatik një mujor, e kanë mbyll gojën që para atje, sepse normalisht fabula ura, dhe tani janë thjesht kalën ande nga teatri, ulin kokën dhe ikin me turp. Prandaj, kjo është e verifikueshme shumë kollaj. Në këtë sens nuk ka më debat për teatrin. Teatri është skema nga më të rëndat korruptive, sepse merret një top tok, thuhet dhe e kalojmë privatit, ndaj vjen një projekt nga i privat i pakërkuar, ndaj del një gjeni nga një firmë, cilën sigurisht nuk po ja përmend emrin këtu për të mos e anatemuar, sepse duket sikur e kemi me firmën, në fakt s'kemi asgjë me firmën. E cila thot një ditë bukur, thotë unë do bëj një teatr. Dhe sipërfaqja që përdoret për teatrin është ndoshta edhe më pak se 1/4 e sipërfaqes që ka sot. Që ka aktualisht. Dhe ai bën një projekt atje që praktikisht ne nuk e dim as kostot, asgjë. Dim vetëm një shifër kështu thon 30 milionë euro këta diun. Si më thonë ty që kanë fituar një lotari 100 milionë euro. Ne mohabete tavoline.
dhe gjithë 3-4 të tjera janë 6 shkolla. Nga 14 dhe 21 katër vjen form shkallë. Kjo është e pranuar publikisht nga kryeminist, nuk është aludimi jonë. Tani këtu fillojmë me 1 milion pyetje, domethënë po të lexoni një artikull të shkëlqyer të Lindita Çelës Moskovos ose Aleksandra Bogdan, nuk e mbajmë më mirë nga Birni, por kam shtyrë është Lindita Çela. Keni komplet skemën e zbërthyer, domethënë. Fillon që nga vlerësimi i tokës më një arbitrar që jep shteti, fillon që nga fakti që s'ka asnjë transparencë as lloj vlerësimi të tjerë, asnjë nuk e ka kërkuar. Shteti nuk ka bërë kur detyrën e vet që ta marrë ta konsideroj këtë godinë. Cila është zgjidhja më e mirë për këtë godinë? Nuk është bërë asnjë lloj konkursi për këtë gjë, nuk ka asnjë debat publik, nuk ka asnjë public hearing, një dëgjesë publike ose kështu. Nuk ka absolutisht asgjë. Një ditë bukur janë ulur dy veta në tavolinë dhe kanë marr plaçkën aty dhe kanë ndarë mes, kanë thonë ti këtu, unë këtu, dhe jemi në rregull. Dhe ne 1 milion banorë të Tiranës që praktikisht të shëmbësh teatrin në një situatë kur ti ke realisht një kapanon aty te Arturbina që ka qenë një studi drejgjize, ke kthyn teatr dhe atje ulë rasin aktorë se s'kan as akustik asgjë, të mendosh që ai do jetë institucioni kulturor kryesor për teatrin në Shqipëri për 5 vite, 10 vite që vjen se ku e di un kur mbaron punimet ai, sa ai thot hap sheshën e ndërtimit dhe thot dish mua begun po ecim në pallatet e mia, teatri pret. Dhe vazhdojmë ne ka Arturbina aty fillim ulë rasim si majmunët një herë një kohë dhe gjitha kjo sepse dy veta kanë rënë dakord dhe asnjë nga ne nuk është pyetur. Sigurisht ne s'mund ta pranojmë, pse po pranuam këtë, më mirë hajde ikim gjithë, ja lëm atyre plaçkën, edhe aty s'kemi çfarë bëjmë këtu në këtë vend. Ne nuk mund ta pranonim këtë gjë. Dhe pra ne them që ky është debat që është mbyllur dhe këta njerëz që kanë folur për teatrin këtë diun nuk kanë thënë një gërm. Me thënë, "Ore, ç'është kjo skem domethënë? Si u merka territori i teatrit, u ndaka kështu dhe u bëka kështu." Pra këta nuk kanë dashur teatrin, ata janë thjesht njerëz të komisionuar nga qeveria, nga njerëz të cilët kanë bërë marrëdhënie me publikun për të bind njerëzit dhe për ta mbyllë gojën neve. Ata as njerëz nuk i bindën, qeverinë e shkatruan si imazh, neve na inkurajuan më shumë dhe është komplet përmbys situata sepse në 2 vjet luftë ne kemi mbërthyer kauzën. Dhe sigurisht kemi asnjë lloj dëshire ta lëshojmë. Alianca për mbrojtjen e teatrit ka fituar betejën e radhës, po themi, ku Europa Nostra ka shpallur teatrin kombëtar si një nga vendet më të rrezikuara për sa i përket shëmbjes dhe në fakt ishte listuar ndër vendet e para për shkak se shëmbja rrezikohet nga shteti dhe jo nga ndonjë fenomen i caktuar natyror. Bukur, mirë, jemi në fund të minutave që mund të rrimë njëri tjetrin, do të ndrimi edhe shumë më tepër, se kjo çështje në fakt ka shumë kohë që zgjatet edhe sigurisht që ka shumë për të folur. Por ndërkohë që po shkojmë në reklamë, u flisni me dy studentë tan lidhje me faktin që në Tiranë duhet të ketë më shumë se sa dy teatro. Dhe në fakt folëm për 1 milion që ne famë shumë të popullit që jemi ne edhe, sa që jemi 1 milion, 1 milion e pak njerëz. Dhe unë ndërrohej shumë skeptik në lidhje me faktin që nëse bëhen po themi 4 teatra, si thuhet më shumë? Teatro. A do shkonin njerëzit në tonë? Dhe në fakt, po themi që po. Po, investimi nuk shihet vetëm në objekt, se këtu ndoshta qëndron problemi, pasi në gjitha zhvillimin e qytetit e shohim vetëm në beton dhe në objekt në vetvete. Kur duam ta zhvillojmë rastin e teatrit, nëse duam zhvillojmë teatrin, duhet parë në kompleks, një strategji mbi zhvillimin e teatrit. Nuk mjafton vetëm të bësh objekte të reja dhe moderne. Pasi duhet zhvilluar jeta artistike, duhet zhvilluar vetë performanca që ke shkolla, që ke arsimi, akademia, do të thonë është një proces i gjatë. Sigurisht që nuk mund të bëjmë teatr shumë të bukur sot dhe ai mund të jetë gjithkohës bosh. Por nëse e fillojmë sot për ta përmirësuar duke rritur dhe kapacitetin ekonomik drejt jetës artistike, neve na kanë ardhur trupa nga Kosova, shumë, ato na kanë mbështetur jashtëzakonisht shumë në festivalin mbrojtjen e teatrit. Dhe niveli i performancës dhe jetës artistike atyre është shumë i lartë sepse atje financimet dhe investimet janë shumë më të mëdha. Kushtet e objekteve ndoshta janë të njëjta, domethënë nuk tregon asgjë objekti. Qartë. Mirë, Ervin për avrum mbyllur. Jo, domethënë se më merri këtë pjesa e trupeve të Kosovës, po shikoj se sa rëndësishme është kur ti mban një pol rezistence. Domethënë ne kemi ftuar dhe thirrur artistë të cilët normalisht nuk qaseshin fare në Tiranë, sepse këtu ka një enklav njerëzish që qarkullon njëri tjetrin. Dhe praktikisht teatri është kthy si lidh, po di un, më duket nuk e ka atë demokratizim atë frymarrjen. Nuk shef shumë pak të rinj, shef shumë pak regjisorë eksperimentalë, shef shumë pak njerëz që guxojnë art. Dhe kjo pse vjen domethënë, sepse është burokratizuar ekstremisht. Te skena e teatrit sa janë bërë mbi 40 performanca. Kishim para pak ditësh një performancë jeton në Ziraj. Ne kishim dhe ne të ftuar një nga aktorët e gjithë. Faqe jashtëzakonshme domethënë, shkruar nga ky, frymzuar
nga Ibseni, tek armiku popullit, kushtuar një arkitekt në Prishtinë që është vrarë në 2001-shin sepse luftonte me mafinë e betonit. Një shfaqje ndërtuar është njëta histori si në Shqipëri. I shfaqje jashtëzakonshme me një edhe për klimën në Tiranë. Me një regjisor, që ka një impakt ndërkombëtar, domethënë shkruajnë gazetat më prestigjioze në Europë dhe ai e vendosi të luajë teatrin kombëtar, domethënë. I besoi më shumë një kauzë, një proteste, domethënë, më them unë një gamë njerëzish, të cilët janë duke protestuar atje. Dhe gjëja e parë që tha, unë kisha atë fjalimin e tij, ne edhe kemi hedhur të plot, që shumë trishtuese ku ai tha që një nga arsyet që nga më qenë fillimisht për prishtinë e teatrit kombëtar është sepse teatri kombëtar për mua ishte një institucion komplet i mbaruar. Dhe me idenë e ti institucioni, me idenë që do kishtë një institucion të ri i cili do pak ndo i përzinte pak letrë. Tani, me gjenon që dhe trishtimi është që një shqiptari Kosovës nuk e ka aksesin këtu dhe i mbyllet porta ose mi frakuptimi një lojë mënyre diskriminohet, që është artist spektakolar, amë të me fëtë shikoni shfaqen. Dhe këtë u arrit në përmjet kësaj kauze, pra ne kemi dhe mundësin të gjithë artistve cilët nuk kanë kolaj, sigurisht me vetë administrim, falës dhe tjerë, por ama ka një skenë ku të luajnë, ka një publik që i shikon dhe ata po bëjnë artistin. Nuk po bëjnë nevojtarin që shkojnë dhe zvarriten. Janë punën e vetë. Janë punën e vetë. Kjo falë kësa e zënë, shikoni se sallë rëndësi e ka. Moment që ti ishtë du këto 4 sala, që janë 3 eksperimentale dhe sala praktikisht me e mirë e të adit komtar që ka një akustikë fantastike, i bie që ti të vrasësh komplet artin Shqipëri për shumë vite dhe tëra do brezat të rritë cilët kërkojnë sallë, kërkojnë ambiente ku të luajnë, nuk do kenë asë lëj hapsire dhe do jenë të tërsisht privuar me të padrejt. Ne do të qëndrojnë vazhdimisht në kuriositetin tonë për të marrë vesh se çfarë do të ndodhë me Aleancën për mbrojtjen e teatrit dhe cila ndoshta do të jetë fitorja e BDS së radhës. Kështu që faleminderit që ishit me ne. Shumë faleminderit. Edhe sukses edhe ju urojmë një ditë të mbarë.